Nëse burri jam nuk e ka mundësinë me pagu Labinot Tahirin dasëm, nuk bëj dasëm hiq. Tash Elionën e thirrin klip mu jo. Nuk i dihet me Dytoni më pëlqen, pasha O, zotin. Përveç se jam dërnicake, patriote, kësi gjërash, Ilir Shaqirin, do me thonë e kam kështu favorit. S'kisha knu se tani po thonë këngëtarët që kjo po del ka me na marr bukë, janë tu bu uh, muzikë me inteligjencë artificiale, po m'doket po do mi lo pa buk. Veç kur te pash, do me thonë këngëtarët shku nga artistat. Me këni kishe bo një, një bashkëpunim O po me zot, kam shumë këngëtar favorit edhe po du mi përmend veç shqiptar që janë. O, unë e kam uh, një, një thonje që e kam prej një e librit të Napoleon Hillit që është guxo të ëndrrosh ëndra të mëdha, edhe guxoj më ndru qasi ëndra, po po du me e i përmend veç shqiptar. Okej. Uh, po du me thonë edhe një sen që uh, s'është më ti që e kom thonë, po që ka herë e menoj, unë gjithë kom thonë, nëse burri jam nuk e ka mundësinë me pagu Labinot Tahirin dasëm, nuk bëj dasëm hiq. O dja me kushte paska. jo, jo, nëse nuk e ki mundësinë, në mos tani, knej vetë, hajt. Nuk bojna dasëm s'ka Do të kajke. thonë, i shkon super mirë, e, nëse unë e kisha mujt me pas një bashkëpunim me, me Labin, për shembull. Dytoni më pëlqen, pasha O zot, zotin. më doket nuk ka qik që nuk e ngon Krejt dytonin. kongë të tina e kom në telefon, Alban Skëndera e më pëlqen tepër Okej. shumë. Ka plot. Ka. Në cilët një kongë prej këtyne të treve që i përmene, për fund cilën kongë të kujna e kishe knu? Qoftë Labit. Labi, ma letë e kitë Labit në Labit. gjithë, se dytoni dyshi ka kitë si njëjtë, a vëdin? Po, e sot ka ka marrë rrugës, uh, mu ka fiksu, do me thonë, një kongë e dytonit që e kish qit me Bleken. Okej. E, Që ato e kam ngu. Mandi Olsi Bylyku me Vani Gjuzin, do me thonë të në kohën e kam, Okej. e kam ngu. E, se unë jam qasi tipi. A, për ndryshe ka njerë jam në disponim, i, përveç se jam dërnicake, patriote, kësi gjërash, Ilir Shaqirin, do me thonë e kam kështu favorit. Pikë dapt. Po, edhe në gjithë ju thom, nëse najherë në Drenicë përveç pjesës historike që duni me u krenu gjithmonë, duni me u krenu edhe me Ilir Shaqirin. Ka edhe shumë artist tjerë, ama Iliri është Ilir. Okej, tash apo do me knu të Ilirit, apo do me Jo, knu të Labit, apo të kujna nuk apo do? moj me knu, jo. Të thoti nuk e kam atë do re mi fa sol la si do. Se e, të Labit. E, e, Labi që të fundit e ka të mirë që ju bo viral që tash. O po, Falë ma zot, shumë. një Atë zemër kangë, do me tjetër. thonë, unë e kam një video në telefon, edhe e kam pas kangë favorite. Okej. Tu bo hajgare kështu me, me shoqni, që unë të në kohën e ngajsha, Mhm. e se kam pas fatin unë me bojet atë kohë. E banë tjerë. E bani Eliona, po mirë shumë. Tash Elionën e thirrin klip mu jo. Nuk i dihet me bo me të po ty, mos më thirr ty me bo kongën bashk. Tani ajo vjen vetë si Nëse modele. shkon ajo... Nejse. E, Labi në të kërkes live. Vazhdojmë pra. Nuk e sheh Labi. Mos u got, mos u got. Ë, Cilën kongë me knu të Labit. Po se di be, s'është që e kom bu naj provë për qëtë kongë, a din se janë e, do kongë, a din që i kanë do farë e, specifika, që ti për një me duhesh pak e, do prova paraprake, apo përshtatet me zonin tëne. Okej, cilën dush ose pelojna krejt, po knojna për fund hiq. Ë, Nëse ka dalë mirë që ajo konga që e knova ma herët, Lam na qatë. s'kisha knu, se tani po thonë këngëtarët që kjo po del ka me na marr bukën. Po, hajt se për krejt ka vend. Edhe tash ka dalë që kjo pjesa ku njerëzit janë tu bu uh, muzikë me inteligjencë artificiale, po m'doket po do mi lo pa buk. Veç kur te pash, do me thonë këngëtarët Shku nga Ka heq. artistat. jo, për një me, do më thonë, është pjesë shumë e rrezikshme më që kjo pjesa e AI, Po. sa që ti për shumë ku do që nuk mundesh me dallu, a është original, a është fake qaj sen. Edhe në sh- shumë raste, besom që po më pëlqejnë kogja shumë. Me, me të pëlqy po, Edhe ama. kur thu, uh, a din ta jap një farë vibe ashtu Po din me na s'ka prek një në farë, tela, po, a kupton? risi. Fix. Kështu që E, Kështu që për fund tema te cila video se Hish mos tani se je tërë, ose nuk ki çaj. S'kam, se te kisha pas një çaj trusit, a guxoj mi thonë që të be çaj të zi, isha këfill. Kështu që i Se va më i me marrë naj kritik, pse po i thu çaj trusit, po më Po që është të thujna ka shtëpia, tash ka me bo, nuk mundem me ja ndru emrin. Nuk e kena thonë kur çaj i zi. Jo, se kena thonë, as prej Indisë, as prej... As aty ai kanali Suezit, atë shikon që më nishim na mësu në shkollë fillore. Ljaja ato. Kështu që.